Specialistët për hetimin kundër korrupsionit në drejtorinë vendore të policisë Korçë në nëndrejtimin e SPAK bën arrestimin në flagrancë të shtetasve. AD, 34 vjeç, banues të Korçë, me detyrë pedagog pranë Fakultetit të Shkencave në të Natyrës dhe Atyre Humane, dhe XD, 35 vjeç, sekser të dy banues në Korçë. Shtetasit e mësipërm janë kapur në afërsi të këtij fakulteti me një sasi prej 300 eurosh dhe 50.000 lekësh, të cilët nga hetimet e kryera dyshohet se i kanë përfituar në mënyrë të kundërligjshme nga studentët, të cilët u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Materialet i kaluan prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar Tiranë për veprat penale, korrupsioni pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, korrupsion aktiv dhe ushtrimi ndikimit të paligjshëm. Sparja i ndaluar dje, ndaluar mbrëmë dhe jo sot, për shkak të njëtimit filluar nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar Tiranë, në dijenin tim është një procedim penal, aq sa u informuam dijen momentet e arrestimit i filluar rreth një muaj përpara, ku dje jam finalizuar një kryerjen veprimi simulues me një agjent të infiltruar. Fjala bëhet për një student apo studente e cila ka pas një provim të ngelur dhe janë kryer veprime simuluara me një person tjetër që është tashmë një person i njohur publikisht, është Xhevair Dervishi. Agenti pretendohet që ka marrë komunikim me këtë person, i cili dhe i ka premtuar ndrejtën. Ndërkohë që në momentet e arrestimit, i mbrojtur prej meje nuk ka pasur asnjë lek nga të hollat e përdorura në veprimin simulues. Një pjesë e lekëve në dijenin tim janë gjendur te personi tjetër, një pjesë nuk janë gjendur. Ndërkohë që ne jemi në pozita mohuese, është vërtet fakti që ka pas kontakt dje midis Xhevairit dhe profesorit, por ka qenë kontakt për një arsye tjetër, për shkak të interesit që ka pasur profesori për marrjen e shtëpisë me qiran, ndërkohë që Xhevairi është posedues pronare një kompanie imobiliare në fushën e qiradhënies banesave.